Ky me 20 vjet. Mirë, më keq ma. Familjen. Keq. Vet, Mirë. me punë mirë. Mirë. Sepse mendoj se ke punu drejt dhe i ka punu drejt, i ka i ndihmon njerëzve dhe ka më shtetin mas pari, nuk e kriju një siguri njerëzve, fëmin i ke nderu, familjet i ke nderu, se shpeshherë thamë, ata si na nderojnë familjet, na nderojnë edhe neve. Tash fushatë ke dhënë edhe një premtim ko gjatë fuar në Mitrovicë, ti e ki atë farë sloganin Mos si- e shëpe. Mos e shëpe, edhe unë jam qasaj që së shëpe e uju, mos vaki mos e levesh premtim, që si që se realizon, tani na nuk shojnë apë. Aja xhami për mu nuk është xhami, ma shumë se xhami u diçka, se ajo mas pari simbolizon, është e vërtetë që çështje e fesë, është një simbol edhe i bashkimit, se luan një rol bukur të madh, po normal edhe aspektin e bashkimit, edhe aspektin fetar, edhe në aspektin kombëtar, edhe në aspektin e shumë seneve, edhe mu më vjen mirë që e ke përmend, se shembull se 41 vjet jam punëtor i Bashkisë Islame, që 26 mas luftës, edhe dora shtetit si huaj s'm ka prek hala kur. Hera por ke, kur Ministria e Kulturës edhe i rinovoja 6 xhamia, 7 xhamia, 4 milionë diçka sa ke aja e shumë. E mu, jo që s'ka pas mundësi me, ndoshta me bo edhe vetë Bashkësia Islame, ama është një farë kënaqësie kur shteti të prek me dorë. Valla Osman, faleminderit shumë. Na jena shumë mirë njerëz se falenderues për rolin kombëtare, fetare, shoqënor që e ke me fjalët e tuja shumë turta edhe me rrjetin e miqve dashamirëve që e ke kriju në shumë vite në të gjitha etapat e zhvillimit të popullit e të shtetit tonë prej para luftës, gjatë luftës edhe tash mas luftës. Gjithashtu është gjithmonë kënaqësi dhe personale jemja mu taku me juve, se unë sa herë takohemi dëgjoj prej teje diçka që jo se kum dëgju prej teje ma herët, por prej kërkujt tjetër. Po, siç na e ka lënë sloganin ajo fjala e urtë e plakës, nga qyshku i Pejës, më lëshope, na atë do ta ndjekim deri në fund. Hajde kryeministër, mirë se na erdhe. A mujta më lodhë. Hajde biro. Faleminderit Baca Ahmet shumë e faleminderit për këtë mikpritje të përzemërt në konakun e juj. Në 2019 në një konë konak tem. E ditit nuk harrën. Edhe më mërmerja nuk e ka harrua fjalën që të thonë. Që me fitoren tonë, në qeverisje Albin Kurti do ndrohen kufit e Kosovës. Kështu e kum pas thonë atë herë. Tani, unë vetëm muj me thonë halal ku është vota jam atë herë, që ta kum thonë, se më ka plotësu dëshira. Nuk u konë qëllimi krejt aty në kufive, qëllimi u konë fjala jam ka qenë për çështjet Mitrovicës. Në Mitrovicën nuk e kemi pas në dorë tona Mitrovicë, nuk kemi pas sovranitet. Me ardhjen tuaj, u shtri sovraniteti edhe në atë pjesë. Sot menaxhohet Mitrovica nga Kosova. Sot e kem sovranitetin e kem Mitrovicën tonë, veriun në fjale. Slogani Malsho Penë, Vetëvendosjes është Malsho Penë në Serbi, kryeministër. Na që ashtu e kuptojmë. Dhe jemi të sigurt, e kem bindjen e thellë që ti nuk shën pe. Në Skënderaj po të tregoj me prioritet e kena këtë digën e Kuçicës për akumulim të ujit. E kena shumë të rëndësishme. E kemi shumë të rëndësishme për FSK me bo rezervën vullnetare. Krejt kush është interesuar mu bo rezervist, ushtrimet një javë verë, një javë dimër, me i pasë. Nderi madh dhe kënaqësi për mua. Faleminderit shumë. Ke ardhur te nipi Jasharëve. Shumë faleminderit. Faleminderit për vizitë. Faleminderit për mikpritjen edhe për krejt kontributin e angazhimin që keni bo para lufte, gjatë lufte, mas lufte, është qëndresë. Kena me të përkrah, sa t'jam. Interes nuk kam as fare. Kryes Falenderoj shumë për prezencën sot që na keni vizitu. Takohem prapë, heq më zua dhe nuk. Hiç mos e ki gajle tash. Tash shumë ma mirë që tash po njihmi dyfish. Faleminderit shumë. Gjithsesi unë jam shumë e kënaqur që shteti e, po është në dorën e juve, edhe po besoj shumë që kemi çu shtetin shumë përpara. Kush unë mendoj që kush e don atdheun, vendin e vet, Kosovën, ka me ta dhënë votën ty edhe kena me fitu edhe tani ka me kon gjithçka mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit kryeministër shumë. Po shumë për jetë. Mirë se je kryeministër, ku je që si? Mirë. Mas 26 vitëve paktën tre ushtarë me vizitu është një krenari shumë e madhe për mu, faleminderit shumë që ke gjetë ku, me dalë më ke respektu shumë në ardhjen tonë se përpara s'na kanë vizitu, por edhe na kanë lënë për gjamazurë dhe së të me një jena identitet, i e lirë dhe Mirë se ke ardhur kryeministër. Mirë se Na keni ru neve këtu, se hera e parë i puna 73 vite, kur kryeministër nuk kemi pas në përvët ashtu. E faleminderit shumë. Faleminderit juve për mikpritjen edhe për gjithë kontributin e sakrificën në luftë çlirimtare, po edhe mas luftën e ndërtim të shtetit, na jemi për jetë mirënjohës. E deshtëm që vizitojmë pak, e jemi shumë gëzuar që ndodhëm mesin e ju. E hajtë sa është dalë për të urë 2 milisa, jo me plis të zbonë me duhet, pse vërë. Po i Kosova me Mitrovicë të po krejt, ja, të lanë. Kur më shku që tash zemra, më ka bo që ka shkru. Në. Kryeministër i përjetshëm i Kosovës. Faleminderit shumë.